Jo me kajt, na kena thonë që s'kena me kajt? Kena me këcy. Do me ta shpit, do me jashtë, me një pizave, me një kohë, me fare këtë qëta, unë të mund të këshosh. Zemra jeme. Sasa, na prezanto me bukuroshën. Vlera. Përshëndetje Vlera. Është ikona e Gjakovës, e qytetit ton, është një mik. Hello there. Hello there. Jo, ti, a je mirë? Jo, nuk u lodha. Jo, nuk u lodha Vlera. Ty qysh po doket Big Brother dhe Sasa? Urdhno? Qysh po doket Sasa dhe Big Brother i Vlera? Qysh po dok na unë në Big Brother, apo më përcjell? A bajmë një pyetje? Nuk më ta me shpit, ku më nalë Big Brother, ku më Nuk do nalë me nalë për shtëpisë, do me nalë në Big Brother si banore Au, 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 au. Mund ta sjellësh edhe pak. Sasa, përveç Vlerës ke edhe miq tjerë aty. E toke e atishin, Big Brother, e me ju pak, në shoke jote, me folë për, Kush të pëlqen më rëna ma shumë? Me të shoke jemja. Cili? Kë shoke teme. Kush? Në patë kësha, shoke më të ka pas. Mirë, për ti përshëndes edhe.